بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. برا يفن كالور فولن بر تيمومين نبرجسي أضمرين أم تكوشة تيمومين prej kushteve këtë e përmendëm të tejmumit është edhe bërje e një jetit. Edhe folëm se i përket një jetit, se i rëndësishëm është e kohën kure ka një jetit dhe disa kushte që të cilat duhet të plotësohen për të qenë tejmumi në rregull. Tani, të flasëm për kuptohet për sëri për tejmumin në ndy arsyja kur njeriut i lejohet që të përdor tejmumin. Allahu Gjeleshanuhu lidhur me këtë thot falem të gjidu ma em fa të jemmemu, kuptohet ajeti edhe ma parë nëjësën. Pra nëse ju nuk gjeni ujë, atëherë merrni tejmum. Do me thonë, arsyja që njeriut i lejohet të përdor tejmumin është mungesa e ujit. Pra arsyja se tejmumi është zëvendësim i ujit. Mungon uji, atëherë kuptohet e zëvendëson tejmumi. Por mungesa e ujit ndahet në dy pjesë. Mungesë reale dhe mungesë e konsideruar. Mungesë reale është që njeriu i cili nuk ka abdes, apo ai i cili është gjunub, të jetë në largësi të ujit më te përse 1848 metre. Kështu të më thonë këtë mënyrë, apo gjisore eci, rafërsisht. Kështu të më thonë djetarët e kanë analizu, dhe sidomos të hanefitet, nëse njeri u qëndron në ndonjë vend ku ka ndërtesa, vend banime, atëherë pa tjetër ai duhet të kërkoj atë. Ose nëse është më një vend ku sheh njerës, lëvizi njerëzit, adhe në këtë rast ai duhet të kërkoj. Ose nëse është bje fjala në ndonjë vend që ka gjelbrim, adhe ati kuptohet duhet të kërkoj. Por nëse gjendet në një vend që këto që i përmendëm mungojnë, me një teren është e që ja ha mendja se nuk ka ujë, atëherë nuk ka nevojë të kërkojë njerëz. Pra nëse gjendet në vend, në një teren ku ka gjelbrim, ka njerëz, atëherë duhet të kërkojë. Kërkesa sa? 1848 metre, apo gjysore. Pa mos e bo atë kërkesën, tentimin për të gjithë, nuk ka të drejtë të ndërmerë atë tejmumin. Por, kjo ishtë dhe më thonë, kur mendohet se është më një teren ku ka raste më tepër që të gjehu. Nëse ndodhën për shemë ndo një vendë, shkëtir, apo vendi thatë, edhe mendje e ha më të e përse, valla, këto nuk mund të ketë, edhe me shku gjisore, ecje, nuk mund të ketë ujë, atër që dhe të bëjë, atër ajë
Iq pa mu hec, iq pa mu mos e kërku, ka të drejt të mërë të imun. Kjo ishte e përket, do më thonë, asaj të parës, mungesa reale. Po ashtu, si që thamë, mungesa ndahet në dy reale dhe e konsideruar. Munges e konsideruar, si pas shëriatit. Munges e konsideruar është gjenë ujki, por nuk mund të përdor ujin. Ujka plot. Ama së mund të përdore, përshkak bje fjara të smundjes, apo përshkak se nëse e përdor i shtohet smundja, ose i vënohet shërimi. Shifni tash, edhe do gjoni edhe ma interesant më vonë pak, shëriati, çfarë tolerimi ka shëriati islam. Por më ndoni çfarë tolerimi. Edhe sa e shqyqon interesin e njeriu qoftë atë interes shëndetësor apo intereset tjera të përgjithshme. Edhe pse i vënohet shërimi nëse e përdor ujin, ka të drejt merë të imun. Gjë që te në rrethin ton nuk është praktiku te për kjo. E kundër të të ne është praktiku, unë kam dëgju për shemëll prej hoxhëllarve më të vjetër, Allahu Xhaleshanu i mëshiroft dhe i shpërblef për mundin e tyre që e kanë dhënë, se sikur mos ishin ata, sikur mos e kishin përcjell islamin ata, edhe atë e kanë përcjell në mënyrë të shëndosh. Nuk do t'i dishim ne shumë gjëra, por kuptohet ata më tepër në ndonjë aspekt e kanë bajtë më të shtrënguar. Edhe për shembull kena ndëgju shpesh se dikush është detiru që unë edhe vetë personalisht këmë dëgju për vetë atë i hoxhës, plak, që e ka bo vetaj një gjëtë të tilë. Ndimën, si i theme për shembull, në atë ftoftin më të madh, ka hinë lumë edhe është la, është pastru. Një gjëtë të tilë, normal dhe më thonë, shëriati nuk e kërkon për njeri ju. Por ato si rezervë, dhe e kanë bajt më të shtërguar. Në regu. Pra, vënohët shërimi, të lejohët marrë është e mund. Ose, përshkak se, përshemë dhe thotë, është ftohti i madhë dhe ka frikë se së muhësh. Apo, dëmtohesh në një gjimtyrë pa marë për asish. Ose nëse njëri u thotë së muret jashtë të qytetit. Qëllimin e këto e ka, në më thënë më një vend kë nuk ka ambulancë. Nuk ka. Nëse helbete, i ndodhë ati që të smuret, edhe nuk ka ndihim të shpejtë. Nuk ka, atër thotë ka të drejtë, më thënë, ki personë, të mërë të imun. Ose është e kohë eftohët tepër dhe nuk gjenë me qka të ngrohë ujë. Keni parasysht është. Në më thotë, nëse është eftohët i madhë, nuk e të drejtë, përshemë atë ujën eftohët që së ne durosh, i cili mund të shkaktoj smundje, të i të përdorisha. Kjo, kur theme i lejohet, qoftë për gjunuplëk, ose për abdes, e njëta. Si për gjunuplëk, se dikush me ndonë për gjunuplëk më ka kushte më të rënda. Jo, e njëta është. Edhe nuk ka të drejt njeriu të me ndonë se, valla, kush u di, këtë i mumi, si. Me e bo një gjotë të tilë, a i mund, duke ditë se edhe a jetë kuranor ka, ai dhe edhe për besimit, kuptohet nëse e di ajetin, nëse e di atë argumentin, se Allahu Xhaleshanu thot, nëse nuk mundsohet, atëherë ju do të merrni te imun. Allahu Xhaleshanu është ai që na ka caktuar ujin, që të pastrona me të, edhe ai është i cili na
zavendëson me diçka tjetër. Dëshira e tij ka qenë që zavendësimi i ujit të jetë çka dhe uji pastër. Edhe kryhet puna. Domethënë komplet e ketë abdesin apo jela prej xhiroplokit derisa të të mundësohet përdorimi i ujit. Pra, për shembull të ne kjo rasti të imumit më tepër me ujin për shembull kër është e dimër, kemi këso raste më tepër, rrima për shembull ka qeni shkyqur, edhe nuk ka pas rrim, kur qohësht në mëngjes për shembull të nuk ke ujt ngrohot, nuk mund të lahash më atë ujtin e ftohot, edhe qka? Ose të është prish bëlerë për shembull, s'ka në zemje, atë qka do të bësh? Do të marrësh të imum, dëri të regulojsh atë qështje, atë bu. Në reku. Këtë, apo gjithë këto, i thamë, duku bazu edhe në hadithin e Amr bin Asit, të cilin e përmendëm javën e kaluar, por nuk e dija u kujtohet, edhe prandaj mirë është e pasi që ka edhe pre atyre që nuk kanë qenë prezent javën e kaluar, kërë kina të regu hadithin, do të përmendi për sërej, thot Amr bin Asi, kërë ka qenë në luftën Dhatu Selasil, përmendat pse e mrohët ke luft Dhatu Selasil, nuk ka nevojt ashtë hinë ato, thot unë pash një andër, kuptohet andër që e bën gjënup. Edhe kërë qovë, thot, ishte natë e ftohët shumë. Mu të përmendoni që sa natë e ftohët, për shembol, në ato vende. Edhe pse kemi konsiderat to, se jo bash nuk ka qenë Mekë, ka qenë në kufi me Iranin. Por, kemi edhe rast e tjera, për shembol, ku flitet, për shembol, për situatat e ngjashme, edhe kur themi kohë ftohët, ajo varet për shembull ne atë kohë, për shembull që mund të durem atë ftohët që mund të durem, në vendet arabe për shembull të nuk mund të durem atë. Normal se ne e pakës më tepër. Edhe prandaj mund durem në drejtim. Prandaj njëherë Haxhi Bexheti edhe shpesh, në më thonë, ne i kujtonë këtë, ishim në Haxhi Llap, disa shohë, edhe do të ndalën me një vend, po ishte afër Adonës, vetëm ai terreni me vërtet ishte pak si ftohat. Edhe mëngjes sabahin duhet ta falim, edhe Haxhi Bexheti u dritë, mendoj bash këtu dritse, edhe tha a bën marrëm temu. E normal duke marrë për asysh se ne e durem pakës më tepër, pak më tepër ne e durem, si kur të kishtë qemë shumë njeri që jeton në rabi, A e normal për atë tepër ishte ajo. A dhe normal, dhe më thënë, ne murëm, ishte ftohët, me dhe më thënë. Pra, varët, dhe më thënë, ajo kur themi se ftohët, a dhe për njeri u të e duran. E thësh, ki thot, ishte natë e ftohët, dhe kur u zgjova, duhet lahëm, dhe fillova të mendoj, thash, unë do të marrë te mu. Amr bin Asi, shoki Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kur shkojnë te Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, bas një kohë, kuptohet, se këtu kanë qenë në luft, kur këthehen prej luftës, i të regojnë rastin Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, o Amr, ki bile dhe ka marrë te mumë dhe ka dalë imam, se ka qenë udhëheqës, imam. Që gjëmatë jo në me e ndëgju për shumë se imam i ashto, edhe me vërtet kina disa mungesën e. E kryesore, thot, i pinga me e resa mi ka thënë, o Amr, a u fale, duke qenë gjëru, a i thot, o i dërguari Allah, që lënisht Muhammedi sallallahu alaihi wasallam tash, bisedon dhe diskuton ma ata që dalen në shesh disa gjëra për umetin. A
dhe thot po thot ja Rasulullah. Por un mbështeta në ajetin kuranor ku Allahu Xhaleshanu thot: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima." Dhe ju mos e hudhni veten tuaj në shkatrim. Allahu ndajush është mëshirueshëm, i mëshirshëm Allahu Xhaleshanu, mëshirues është. A dhe duke analizu këtë ajet, e pash se unë si kur të merje, me shë abdes, me uj, apo të lahasha, me atë uj, natën e eftohot, unë dhe të shkaktojsh, dhe të shkaktojsha dëmë vetës time. A dhe prandaj mora të imun, do lejmo, dhe fale. Pe Ameri sallallahu aleyhi sallam nuk tha gjë. Këtë hadith e transmiton Ahmedi edhe Ebu Daudi. Edhe prandaj, heshtë që e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kuptohet dhe më thënë është miratim. Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk mund të heshtë për e çështje ku është gabim. Pra, qëndrimi ati dhe veprimi ati ka qenë në rregull. E tash, pra, i kthehen a kësa këto, pra nëse nuk ke me çka të nxehësh ujnë, dhe me atë ujë të ftohët nuk mund të lahash, nga se i shkakton vetës smundje, atëherë ke të drejtë për shembull të marrësh tejmumin. Ose, shiqoni, Islami sa tolerant dhe çfarë mirësia ka. Qëllimi këto është që njeriu mos shkëputet nga ibadeti. Allahu Xhaleshanu e ka bërë tejmumin, që njeriu vazhdimisht të jetë në lidhje me Allahun Xhaleshanu. Mos shkëputet, mos kese ndo një rast, për shemë ku më mund të lidhet me Allahun Xhaleshanu. Në kuptohet në dispozitet, apo me dispozitet të cilat i ka të obligueshme, ose që i ka vullnetare. Edhe vullnetare. Thot, po ashtu i lejohet të merë të mumë, nëse frikohet unë nëse e pi këtë ujnë, ka ujnë, shemëll, por thot nëse e pi, ka një shtomë, apo di shtomë, apo marë prasysh, ama rrugën e kom të gjatë. Nuk do të mund të gjej ujnë une. Frikohet se do të ketë ecje në gjatë rrugës. Dhe ja mendja, i thot mendja më tepër se, bolla, une zorë se më në gjenjë ujnë. Tereni është i rëndë, ta është më mëndojmë ne për kushtet tonë ati, a më ka dhe këso, edhe në kohën tonë ka këso kushtet. Ka. Pjesës ka arabia dikun dhe e shetë, më thënë se a ka, nuk ka. A dhe, për shemë, keri prishet, bina së situata, nuk ka. E, pa marë për asysh, pra nëse ke frikë, se do të kesh etje, dhe atë ujin nëse e përdor për abdes, apo për larje, atër do të etësh, do të kesh mundime, Islami të mundëson që të marrësht e imumin, atë ujin të mbash për nevojat tua, dhe më thënë që jenë të domosdoshme, kupto. Prandaj, fiku që thotë, shiqoni, frikohës dhe të kesh do të etje në moment, ose në të ardhme. Mendoj gjatë rrugës, deri sa ku e ke vu, për shumë ku e ke caktu që të shkojsh ti. Ose frikohesh për shokët tu, që i ke përsi për shumë. Jeni 4-5 vetë, ta mom do të ke se për mua më për tjera ta ka. E mos bëna egoista, a be unë e kryesor, unë të pej, kumë pej, ta shumë edhe u kry punë, unë e ta shma ka këso raste, sidomos kur dalë njërzit me shokët. Thëtë, unë t'i kry punët e meja, alë pas taj nuk më interesan për tjerët. Unë pëj ujë më irë, marë abdes, regullohëm, si të dare për tjerët. Dhe të dare nuk, dhe së është problem. Ha? Jo, që gjoni Islami e mundëson edhe të imumin nëse ke frikë se shokët tu dhe t'jesen të etur. Ose mund të përdori shumën ka ujë. Do më thënë fakt ka uj, por frigohësh për ta shtenese, ne interesant të jemi,
nëse nuk është, nuk ngjan kohën tonë, apo në situatën tonë në mënyrë, thërë, e, qka o kjo? A në ngjan, duhet të dim, ose kafshën që e keme vete, kafshën që e keme vete, për shemo, ajo do të etet, nëse te e përdorën atë ujnë, këtë drejt, jo këtë drejt, do më thonë, duhet t'ja lësh, të rezervësh për atë kafshën që e keme vete. Shifri do thonë qëfar, islami është. Ose, për pasurin tënde, frigohesh për shembull, keme vete me 1000 euro. E, në regull ka uj, në Bulgari, kishë një situatë ashtu do thonë që kaloj, në Bulgari, njerëzit nuk mundshin që të ndalen, o kujtohet kjo, edhe shumë shpet ka kohë kjo. Uj plot, restorana plot, ama nuk mund ndalesh, sa të vejnë ato mënerë edhe... Edhe qka atër? Atër thot kete drejt, që ta përdorish ujin, atë të imumin, pa marë për asysh, për gjëroblut qoft, apo për abdes. Bëhë gjërub një riu edhe në rrug. Se mos me ndojë, si bëhë, që nuk bëhë, edhe në rrug. Pra, në ndër, po, pa marë për asysh, edhe e ka të drejnë një gjërë një atë dhe më mund të përdojë. Po ashtu, nëse i fregohesh armikut, pa marë për asysh, a armiku qoftë njëri, apo ndo një kafsh. Ndarës për shumë ndo një pyll, edhe frikohësh. Vetëm atë i ka qeshëm, dikun tjetër nuk ka, gjatë rrugës, për shumë ku shkon për Turqi, ka disa vende, edhe nëse nuk e merë, nuk e përdojnë atë, dikun tjetër s'ka, të i frikohësh se atë sulman ndo një kafsh, apo ndo një njeri, kjetë drejtë të përdojnë, shte i mumin. Ose, gruaja thot frikohet se shpesh ndodhën kjo, ne dalën për shembull me gratë. Ashtu, shëtitje apo në uftim dikun të lartë. A dhe, më ka ndodhë mua dhe mua bashkë rasti, që më ka pyet dikush, në më dhenë gjatë rrugës, gjatë uftimit. Ka pasë me vete grua në vetë, edhe si të veproj. E, nëse ka frikë, prej ndonjë fasikut, shto, njeri u dhe më thonë pandershëm, atëherë ajo dhe të përdorë, qka? Të imumin, edhe dhe të falit, kuptohën dhe më thonë, me të imum. Ose, shqyqoni të riku shkonë, ose je borxhli, edhe nëse zbret ati ku ka njerës, ajtë pret e shoqë atë. E, nëse është prej atimve që nuk të pretë të i, po të vezorin, ta tjetë të mjohë për shparët, paratët, si, atë e njësë për shemëll për Turqi në rrugë, që kështë bësh trekti për shemëll, a mu s'mi ke dhonë paratë, s'mi ke dhonë. A dhe të i frikësh për ati personet, bashkë ajtë dule për parët e, në të autobusin tjetër. Andodhen, këso raste, plot. Edhe qka frikohesh për shumë për ati, ta është nuk e arsjetojmë në një gjatë t'ilë, më kuptoni. Por, me shëriat arsjetohet që ta marrë është e mumin, pa marrë për asysh, për zhëro plak, apo për abdes. Autori këto përmendën edhe shumë raste tjera, po ne dhe t'i kalëm. Këto ishin disa raste, po ashtu thot prej mungesës të konsideruar të ujit, është edhe që arsjeton dhe lejon që të përdohet të imumi, është nëse njeriu për shembol gjendet në burg. A mund gjendet në burg? Mundet. Gjendet në burg dhe nuk ka mundësi të përdorish uj. Në të prina, të dhe. Që që të i? Të bënë vaki edhe në të zonën tënde, mund tjetë uj, së të mundëson të përdorish. Ja ka hekat,
për ta qenë. Ose pa marë prasysh, e ka më nuk të s'ta mundë sa. A dhe te qka, le johë dhe më thonë të amarësh, te i mumin pa marë prasysh për rasti. Për shfar rasti është. Ose ta përmendë edhe këtë, thëtë lejohet po ashtu të përdorimi i tejmumit, edhe pse ka ujë, nëse e ke humë për shembol atë dorëzën apo qelësin me të cilin e lironë qeshme. Ashtë të rënguat, edhe jo? Edhe nuk, pse ke, e ke humë. Edhe qka? Lejohet, dëmë thonë, që të përdorësh tejmumit. Gjithashtu, të lejohet të përdorimi i tejmumit nëse nuk ke më tepër për shembull ujë se sa ose të marrësh abdes ose të përgatitish atë ushqimin ose të ftallosh për shembull bukë. Për gjë, do të thonë, elementare që i ke. Atër shka, do të marrësh abdes apo do të përgatitish ushqimin. Normal, do të thonë, do të përgatitish ushqimin, apo do të ftallosh për shembull bukën, do të ujë pa tjetër, edhe për namaz, për gjinu plëk, do të marrësh tejmumin. Po ashtu thotë, nuk konsiderohet se ka ujë, nëse për shembull të gjatë rrugës shef dikun të ujë, pak, që ka ngjerë, që ma atë se në bëshë asë gjonë. Adha jo thotë nuk konsiderohet se është uj i mjaftushëm të cilin duhet të përdorështi. Keni parasysh, për shembull, kodrën e djelit të një dikund, edhe ka ngjelë, mdoni vi, për shembull, pak uj, që nëse mundohësh ma atë, se në krysh pun. Adha jo konsiderohet se sikur nuk ka uj. Tash do të dëgjoni edhe disa mesele, që më dëvërtet duhet t'i dim në eto, të hanefitët thot, konsiderohet arsyje që të përdorish të imumin, nëse është në rezik edhe pse ka ujë, nëse është në rezik që të t'kaluje namazi i gjenazës, apo namazi i pejramit. Kështu që, nëse ti për shembull duke marrë abdes plot, që është ma të gjame e pashës plot ujë ka. Adhe, ama te, ka ardhë a gjvonë, sa që nëse merësh me margjën e abdesit, të kalon namazin e bajramit, për namazin e bajramit flasën. Apo, të kalon për shembull namazin i gjenazës. Falet një gjenazë, dhe të iske abdes. Të marë abdesë, dhe e falin namazin e gjenazës. Të hanefitët konsiderohet, do më thonë, lejim apo arsye për të përdorë të imumin këtë rast. Pra, mërë të imum, shpeci që të tregojmë se si mirët, edhe e falen namazin e gjenazës apo namazin e bajramit. Pse? Sepse namazin i gjenazës dhe namazin i bajramit nuk kanë zavendësim. Nëse të kalon, a vdes edhe një herë e person, nuk vdes, po një herë ka vdek. Ose du të apresësh bajramin tjetër të farish, ma, ha? Ma nuk, është e në mas një mëtë mati, apo në mas varët se dhe bajram është. Në bajramin tjetër. E tash, ndërsa se i përket namazëve tjera, të cilat kanë zavendësim, bie fjale namazë i gjumës, nëse duke marrë abdes të, duke marrë abdes, që ka bërë? Qëkon gjumoja? Ka ndodhë, ndoshta në pjatëmi i momove që rafale që. Edhe jo dire që atë ka, edhe të kanonë më njerë. Edhe qka? Atër thu, thëtë momë e qka? Do të marrësh abdes, ndën nga dalë, pa marrë parasysh se a më në mbrenjsh. Po pse kësho të i gjenazës du të lejohet marrësh të i mumë që të kapish, këto nuk është mbrenjë se ja e kapën a se kapën gjumon. Pse?
Se këtu të gjumoja kemi zavendësim. Ko kena zavendësim? Drekën e kina. Kjo dhe më thërë është të e kush të juristët hanefit. Në më thënë, me dhebin hanefit kështu është. A dhe për namazet tjera, për shemëll për i qëndonjina, pa për 5 kohë namazet, e njëjta vlenë. Imami është e kry, për shemëll, ose koha është e kalu, hini qëndonjina. Te duke marë abdes, thret e zoni, apo hini koha e qëndonjis, që dhe të bëjsh? Marë është e imun. Filimisht dhe të regoj, dhe më thënë, që parimisht është të hanefitet, jo. Do të marrë shabdes, dal nga, natë normalen, do të marrë shabdes, e mrejë me, nuk e mrejë në atër shka, do të falisht kaza. Pra ka zavendësim edhe kjo. A kuptom, zavendësim, kaza. E në tash, jo se arsjetohat, dhe më thënë, ajo vënesa. Tash nuk him në të diskutojmë, a ke pas arsyu, a s'ke pas arsyu, nuk him të diskutojmë ato. Regula si është, dispozita si është. A kje dënima, nuk kje dënima, e që tërpunë më është, e tash, pra me të gjitha këto, ndërsa Imam Maliku, të Malikitët dhe më thamë, Imam Maliku ka një mendim që edhe disa pre hanefitve e kanë parapolqyket. Ato thonë, kjo anëndodhe në shkiras do njerë neve, me të mbajt në nëndë, si thonë atë neve. Është në ndodhën namazin e sabahit. Me në jo kredve, po ndodhën, ma tepër mund ndodhje. Si, zgjohë është vonë. E të shka, qëka do të bësh? A do të marrësh abdes? Apo je gjënuk për shumë dhe të lahësh? A në tepër në safterit e u lahë, ko është shkoj? A të shka, qëka do të bësh? Parimisht, hanefitët është dhe më thënë, do të lahësh. Më këpëtanë, do të lahësh. A dhe pasaj, më thënë, ka kalu koha, ka kalu dhe falësh kaza. Ndërsa të Imam Maliku, si të thash, ka më të vërtet një, që dhe më thënë, një zgjidhje, që preferohet edhe të disa jurist hanefit, e ajo është, nëse e, për shemëll, je zgjuhë vonë, apo je dhe më thënë rezik që do të kaloj e koha ma shkurti, po marë prasishtë në sëllën koha, atër dhe të merë tejmum, e falën me tejmum atë namazin, atë koha namazin që më të kaloje, edhe pastaj për sëri dhe të marë shabdes dhe të farish edhe njerë namazin. Dhe më thënë, do t'i bëshë bashkë, kombinim dhe t'i bëshë. Dhe në të dhja, dhe në të dhja rastët, edhe t'i mumë dhe të përdorish, edhe ko, edhe ujën. Pra obligohë është të pastaj edhe njëherë. Kur dhe t'veje ujë, apo dhe t'mumësa të përdorish ujën, atër dhe dhe t'i dhe t'i marrë shabdes. Apo dhe t'i lahësh. Se avlen t'i mumë edhe për gjënë plakë. Vlenë. Në më thënë, nëse nuk ke ujë, së mund të përdorish ujën, atër, përshka që i përmendëm plët, adhe je gjënup, që dhe të bësh? Dhe të rejsh gjënup, jo. Dhe të një jetë, bënë si dhe të tregojmë i shala nëse dhe ndërri atje, mërë të imun, adhe konsideru hoshë se je i pastër, si me ula, derisa të vëje ujë, apo të të mundësohët përdorimi ujët. Kur të vëje ujë, apo të të mundësohët përdorimi ujit, atëherë pa tjetër duhet të lahësh. Tani, ka dhe një pik tjetër, thot, kusht është që gjatë të imumit të përfshihen me mes, me fërkim, pjesët të cilat i ke fars gjatë të imumit. Do me thonë, kësho, edhe kjo parimisht edhe këtë pakës e sëqarum, jo sëqarim të holësishëm, së ndin shalë dhe më thani sëqarim më të holësishëm, bje fjala.
E mund kur të marrësh, do më thonë, krejt gjymtyrët që i ke, duhet që të fërkohen, të cilat duhet jenë fars. Kush ja fars? Fytyra dhe durët me gjithë kravët. Në regu. Nëse, bie fjala, ti ke unans, apo e ke për shembull diçka tjetër se me e thonë, ta shumë, e po bujka të përdori, më të thonë. Ose e ke për shembull se në fik, fiku nuk të regon dispozitin e bartjes të sa si është. Ne e tash i të regon, flasëm për regullat, për dispozitat, se si, qëfar dispozitje ka aja. Ose e ka për si, për shembull ndo një zingjir, mos kuptohet se lejohet. Edhe është i ngusht, edhe tash e kur merë mes, nuk e përfshin atë vendin atë, me mes, me fërkim. Atër shka, thot, pa tjetër du të nëzire, qofte e unë, sa po, li shka tjetër. Bile, si pas tre nëzënzve të Ebu Hanifës, kjo ma te, për të më thonë, theksohet, bile edhe ndërmjet, duhet të më thonë që të bëhat fërkimi, edhe ndërmjet gishtëve, se ishtë bërë për ashtër kryqen, dikush, edhe ndërmjet. Ndërsa, ka një transmitim të Ebu Hanifja, thot, nuk është e bashkusht, krejt du më thonë që të përfshihet krejt. Që të thot, shumica të përfshihet. Du më thonë, nëse nuk e ke fërku mes gishtave, si pas Ebu Hanifës, du më thonë, konsiderohet se është në drejtë. Keni parasisht është. Edhe sa duke, du më thonë, djetarët, edhe djetarët tonë, këto është rarët e vjetër, në ketë kanë shku. Në ketë kanë shku, du më thonë, janë bazu, në ketë transmitim. Edhe kuptohet, do më thonë, është edhe ma lehet një gjërë tjë. Pra nuk është bashkushtë për krejtë. Po ashtu, mjeti me të cilin e merte i mumin, adhaj është e kusht që shumica e ati mjeti, do më thonë, e asaj pjese të bëhat fërkimi me shumicën e asa. Do më thonë, nëse unë me digishta e bëjë fërkimin, me digishta e bëjë fërkimin, nuk unë konsiderohet. S'konsiderohet, do më thënë, te imumin regu. Po qka? Tre e më tepër. Tre gishta e më tepër. Kuptohet, sa duhet, alis, ma majrosh dhe si, do më thënë, me tërë shuplaka. Me tërë shuplaka, do më thënë, të bëjsh mesin. Por ma pak sa, tregishta. Ma pak, tregishta. Ndër tregishta nuk konsiderohet, bile edhe nëse e përsëritën disa herë, përshemull e përmë kështo. Përshemull. Më kuptoni, në atë vend, disa herë e fërkohet. Nuk konsiderohet se te imumin është në regu. Pra tregishta e më tepër. Kuptohet tash në nëvushkëm, tregishta për raste, dhe shuplakën, por raste të adimi, dhe në raste të veçanta, si është e regullë. Pra, edhe kjo ishte se i përket të imumit, po ashtu, me rëndësi është që të imumit të bëhet pre një dheu të pastër. Dhe i pastër tjetë. A dhe prej gjërave të cilët burojnë nga dheu. Burimin e kanë nga dheu. Do me thonë, dheu mundet guri, e të ngjashme me këto, kretë do me thonë, ose disa materje të cilat kanë edhe dhe, edhe ndo një materje tjetër. Ashtë e përzime. Edhe dhe ka, edhe ndo një materje tjetër, edhe ma ato përshemë, bënë, pse ka dhe, kuptot që është e përzirë me dhe, por, duku bazu në këta, thot, nuk në lejohet përdorimi i dheut që është indyt. Edhe nësaj thahet, sepse Allahu Gjeleshanu në shka thot, fëtë jemë me mu sa idën të jiba dhe merë një të imun me dhe të pastër.
me dhe e kushzot, Allahu Zeshanu, me dhe të pastor. A i ka qenë njëherë i ndyt, dhe pastaj, me tharje për shembull është pastru, por nuk e ka atë cilësin për pastrim. Edhe prandaj asaj duhet t'i largohesh. Keni parasysh. Tash ne nuk do të bëjmë analiza ka pas ndyrësive atë. Por në përgjithsi për shembull e shef terenin në rregull, edhe do të marrësh për dheu të pastër. Bëfja e prandaj duke u bazuar në këtë thotë nuk lejohet të përdoret për tejmum hini, hini, dronë kërë i kalim, dhe bëhet hini, ashtu. E atë hini, për shembull, të përdorim për tejmum, nuk në lejo të ligje e tilë, apo dronë të i pret, dhe i ndez dronë, për shembull, në mali, dikush ka ndez, për shembull, dronë, a te i shkon në atë vend, për shembull, ku është ndezë dhenë, ai druni, atë për shembull mundohesh të imun. Mendon se ma pastor, pse, për shembull, ai... Bohësh cirkus. Për shembull, mendon se është me i pastor, duke u bazu në atë se është djek. është djek. Çdo gjë që digjet, për shembull, ajo mundet ma pak mikrobe të kese. E në, si pas regullove të fikut, nuk lejohet me hinin përdorim, të marrësh hinin si përdorim për tejmum. Nuk është e kusht të me hinit të so. Po çka, se ne do t'i tregojmë për shembull se nuk e qëllim i hinit. Te për shembull tokën kure bën një rënje, edhe çka do më të bësh? Bësh pastaj edhe shkundje. Shkundjen e saj, nuk pa tjetër hinin të me hinit fytyrën të ta pastosh apo ta farkosh. Në të shkundish ato, apo nëse për shembull me shkundje nuk iqet, ke të drejtë edhe të frinksh. Ke të drejtë edhe të frinksh. Qëllimi çka është? Qëllimi është rënje të bësh në dheun e pastë. Edhe pastaj i bie apo e farkon fytyrën. Po ashtu, thot, mund të zavendëson rënjen, apo dy rënjet, edhe nëse të i bje fjala, je pa abdes. Edhe kërkon uj, nuk ka uj. Edhe qka bën? Nuk ka uj, kusht e plëcohen që të marrësh tejmum, edhe ti kalon, për shembull, pranë një murit, pranë një vendit ku bie fjala ka pluhën të madh atë. Për shembull, rastisht mund ndodhe kjo. Kalon atë dhe. Edhe pluhuri i madh të ka plon pluhuri për shembull i ke edhe të zhveshura këto, kuptohet. Edhe ka plon bosh këtë pluhën. Në atë moment, nëse e bën një jetë për të imun, e lëvizën, për shumë e thotë, djetarët e tregojnë, disa herët kokën, a dhe konsiderohet se tejmum ke marrë. Keni parasysh. Tash juve, ndoshtë ojë një interesant, u vengë të më thonë këto mesele, po, ama, në këtë mënyrë, djetarët e kanë analizua dhe kështu në këtë mënyrë. Se ti ma abdjes, bohësh edhe nëse për shembull kjo na këndet kjo, më tepër, a kjo edhe po kemi mendojmë kështu di, a me çka flasim këto dietarët. Ama për shembull me të thonë se me abdes bosh, nëse hin në lum, del në ato anë tjetër abdes ki. Këto bën, këto më e kapsh më ashtu, është. Po më pra, siç do të thon, qëllimi ne flasim, nuk thon, nuk themi për shembull ta bësh ashtu. Nëse ndodhen një gjë e tillë, do të thon, kjo është dispozita. Pra, edhe këtë, këtë meselë, dhe më thonë, e ka analizu djetari më i madh që konsiderohet bile edhe muxhtehid. Muxhtehid,
në fikun hanefit, edhe si mushtehit i pavarur. Ashte Kemal bin Humam. Ki, këta e ka analizau, apo ka këtë dispozit të fikut e ka analizu. Duku bazu në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, et te jemumu darbetan. Te jemumi ashte dy të rëna. Në nëmë dy herë. Kuptohet e para është për fytyrën, edhe e dytë për ko? Për duar dhe krahët dhe kryet. Edhe kuptohet, dhe më dhe një jetë e veçështë. Që edhe e pa tjetër duar. Këto ishin disa regula se i përket të imumit. Kuptohet djetarët edhe disa regula tjera i potencën, ne edhe të përmendim edhe disa, thot prej kushteve është që të vlen të imumi, të mos ketë diçka që është penges e të imumit. Bije fjala, më thënë gruaja është me menstruacione, apo në lehoni, nuk vlen të imumi atër. Të imumi nuk vlen. Dhe më thënë të menjenohat ajo nëherë, pastaj vlen të imumi. Po ashtu, pre kushteve që të vlejt e mumi, është edhe të hiqet çdo gjë që pengon të i mumin. Bje fjala je kërë në trupin tonë qiri, apo indyr, pa marë prasësh, je puntor, indyr, edhe të të shdu të marë është të i mumi, pa tjetër du të i largësh ato, pas te të vleje të imumi. Këto ishin në më thonë se i përket kushteve, apo regula ma kryesore. Tash, dhe të përmendim edhe disa gjëra që janë synet. Thot, synet janë që gjatë të imumit të bëhat si pas regullit shkohet me radh. Radha si është? Radha është e sefte njerë në fillim fytyrës të i biesh, apo të fërkosh fytyrën, edhe pas taj krahët, duart me gjithë krahët. Nëse, kuptohet, për një jetin nuk flasëm, një jetin o veç është. Për një jetin, është një jetin shka është, një jetin o fars. A ne të shka flasëm? Flasëm për synetet. Keni parasysh, synet, qka është në të imun, që të bësh me radhë. Radhë si është në të imun, në fillim fytyrën, pas të krahët. Nëse e bënë e krahët, pas të fytyrën, që ke bënë, e ke kundërshtu synetin. Ama të imunin e kje në vend. Gjë që Imam Shafiu këtu thot, radhë është pa tjetër. Vazhim është pa tjetër. Te hanefite, dhe më dhe nuk është vazhjim, por është e sunet. Po ashtu, hyrja e kohës, edhe kjo është te shafitet, kuptohet është dhe më dhe ma, te hanefitet është nëse kushtet i plotëson, te i mumi jytë, dhe nuk ka uj, ke mundësi për shemë të marrësh edhe të imumë edhe pak para kohës. Edhe pak para kohës. Pra, këto ishin, në më thonë, disa regula sa i përket të imumit, të cilat më të vërtet ne duhet t'i dim. Inshallah, javë në arshme, ende kemi të flasëm me të imumit, edhe pëse ndoshta dikujt, pak e zë më thonë, i vinë si monotone, vetëm se kjo ka të bëjë me ibadetin kryesor, ka të bëjë me namazin, përmendoni, me një gjë që pa tjetër njeri u duhet të krye, edhe prandaj duhet i dhjetë ato regula. Pra, do të flasëm për ruknet apo konditat e të imunit. Pra, se i për këtë përsonte, mjaftohëna me kaqë, alhamdulillahi rabbil alamin.